On This Day. 26 prill 1805 lindi William Lloyd Garrison, një ndër themeluesit të lëvizjes kundër skllavërisë në Amerikë. 1815 lindi Ada Lovelace, matematicienja që zhvilloi inxhinierinë mekanike baza për programimet kompjuterike. 1830 lindi Chester A. Arthur, presidenti 21 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 1897 lindi Elia Muhammad, themelues dhe udhëheqës i lëvizjes Nation of Islam. 1900 lindi Heinrich Himmler, nazisti gjerman dhe politikan. 1927 lindi Al Martino, këngëtar i njohur amerikan. 1932 lindi Xhevat Qena, aktor i njohur në mesin e shqiptarëve të Kosovës. 1947 ka lindur Franz Gall, këngëtar amerikane. 1955 është viti lindjes së Yo-Yo Ma, violoncellist amerikano-kinez. 1957 lindi Faruk Haji Begic, futbolist dhe trajner futbolli bosnjak. 1966 lindi Jimmy Wales, themelues dhe kryetari i shoqatës Wikimedia. Në 26 prill 1979 ka lindur Shaun Ashmore, aktor dhe producent filmi kanadez. On this day.